Përshëndetje, unë kam bler gjithçka që ka bler klienti para meje, kam një faturë, ku ju në fund të videos, pasi të shikoni të gjitha blerjet, do të komentoni sa kanë shkuar të gjitha blerjet që ka bërë klientja para meje. Është kjo blerja këtu. Unë sfungjer me ngjyrën roz nuk kisha parë asnjëherë. Okej, është kjo këtu që as vetë nuk e di çfarë është. Nëse e le 24 deri në 48 orë në ujë, pastaj del diçka. Këtu kemi qirin në formë zemre. Faktikisht unë nuk është që përdor kështu maska për këmbët. Wow! Çfarë mendoni ju se është ky pinguini? Unë për shembull nuk e kam iden fare. U bë bluza si e re. Do më thënë ishte e gjitha e bardhë dhe shikoni pushin e rrobave. Por mos harroni të lini një like, një koment, sepse ju lexoj shumë të gjithëve dhe mos harroni diçka që ju e dini shumë mirë. Ju dua shumë të gjithëve. Paçim!